Përmbysen hetimet për biznesmenin ekzekutuar, ku po dyshon tani policia. Edhe pse e kam parë dy personat që gjendeshin pranë Arjan Ferracakut kur ai u qellua me breshëri automatiku, nuk kanë pranuar të bashkëpunojnë me policinë. Megjithse u është ofruar siguri maksimale, shokët e këtij të fundit ndihen të trembur dhe jo të sigurt për të treguar çdo detaj që do të orientonte policinë për të zbardhur ngjarjen. Nisur nga kjo situatë, policia ka ngritur dyshime mbi rolin e personave që arritën të mbijetojnë pritës me armë, duke menduar se biznesmeni 30 vjeçar mund të jetë nxjerrë në pritë nga një prej miqve të tij. Dyshimet e hetuesve janë se njëri nga shoqëruesit me kal të Arjan Ferracakut ishte në djeni për ndonjë gjop që mund të jetë vendosur Arjan Ferracakut, ose kishte informacione për konfliktin e 30 vjeçarit me persona të tjerë. Deri më tani, asnjë prej 5 personave që ishin të pranishëm kur Ferracaku qellua me rreth 15 plumba nuk ka pranuar se mund të ketë parë në fytyrë autorët, pasi sipas tyre janë trembur dhe kanë ikur me vrap. Duke mos parë asgjë rreth autorëve. Arjan Ferracaku është vrarë me breshëri automatiku 2 ditë më parë në zonën e Livadheve Shkodër. Autori një i vetëm qelloi fillimisht me breshëri nga distanca në drejtim të tij dhe më pas u afrua duke i siguruar që të ndroi jetë. Ai ka zbrazur dhe disa plumba të tjerë në drejtim të Arjan Ferracakut dhe më pas është larguar me vrap.